Kartë koha që ta shpallim fituesin e javës, kështu që shkojmë me rezultatet. Publiku ka vendosur. Në televotimin e fundit, për banorin e preferuar, dhe banori që ka marrë më së shumti vota dhe që fiton avantazhin për këtë javë është Maria. Maria! Maria? Po? Urime? Faleminderit. Je zgjedh banorja preferuar për këtë javë, duke marrë më shumë ti vota. A ki diçka më thonë? Jo, kam pak emocione dhe nuk e prisje këtë gjë. Okej. Okay. Maria? Po? Duke qenë fituese e javës, e preferuara e javës. Gjithashtu të bën kjo me qenë zavendëzbaba për këtë javë. Po. Dhe po ashtu, avantajji për këtë javë është që ti ke fitu një natë në hotelin e It's My Home dhe të gjithë banorët do të jenë në shërbimin tëndë për 24 orë. Por, do të thotë, kime flajt në hotel aty, hotelin që e kanë ndërtu banorët e sezonës së tretë, ke drejt me kërku çka do që ti ke dëshirë, por, ti ke të drejt me marrë edhe dikon me vete, dikon prej banorëve, mund është me zgjedhë, kënë të kishë qafte. Marcelën. Dënë me marrë Marcelën. Ju dyja keni me qenë... Po me që se dhe po fleveq nga Leo, po e marrë. Okej, ju të dyja keni me qenë musafiret e hotelit këto 24 orë. Kushana gjithë dhe? Edhe mundeni me kërku qka do që keni dëshirë. A jemi në regull? Qa theti bardi që Andrea po përmend? Asë gjithë sa bardi. Okej. Fol shumë. O, foli shumë re, mas fol shumë. Në ndim rrët tja, si për të gjinë e dhe shumë. Banor, vëtë babe. U shgjini shumë. Okej, banor. Banor. E kuptore dhe i lujem. Bravo, Andrea. Po më dëgjoni, do më thërë. Por, disa. Maria do tja zavënz baba diri të ajten. Ke pushtet një javë, Maria. Komendet e fundet, keni, kleves, valon. Po. Atër desha me i thonë një florin diferencë. Mikrofonin më afer. Kom pa dhe para një dy ditë është të bo valigjën nga ati, ja ke dhonë një premtim dhe i fjalë buri valonit tu, sepse menoj që je një ndër lojtarët më të privilegjum që je largu me dëshirën tënde dhe je fut për sëri këtu. Mbaj atë fjalë vla, vazhdo deri në fund, respektoje publikun dhe dil në momentin që do të xhiri publiku jashtë, sepse të vlerësoj si djalë dhe nuk ma merr menja se ke për ta kthy mua atë fjalë mrapsh. Me të në gjithë dorën, kemi.